Përshëndetje ndërruar televizionistë, jemi në çështje e ditës këtu në News 24. Do të flasim sot për te aktualitetit dhe aktivitetit të dieshëm të opozitës me protestën edhe për ofertat e reja opozitare. Me mua në studio është zoti Angeleda Libeja, i deputet, ish kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ish ministri i drejtësisë. Zoti Libeja, përshëndetje, faleminderit për kohën tuaj. Përshëndetje Klevin, faleminderit për mundësinë. Fillimisht do t'ju pyes për aktualitetin. Si e pat protestën e ditës dieshme? Mosbindjen civile që nisi nga dita e dieshme. Më kam përzakon tashmë që në gjitha daljet mund të bëj një parantezë të vogël. Po. Qoftë edhe për arsye etike, duke qenë se nuk jam më pjesë e Partisë Demokratike, pra kam bërë shkëputjen me Partinë Demokratike, atë që është Partia Demokratike tashmë në dorë të Sali Berishës, sigurisht nuk do të ishte e hijshme për mua për të komentuar atë se cilat janë një trajektore, veprimet, qëndrimet, tezat e një partie tjetër, ta quajmë opozitare, për ajsa që është opozitare. Sigurisht, thënë kjo, nuk është se i shmangem asaj se çfarë është publike. Publike në ngjarjet politike të këtij vendi. Dhe ajo çfarë mund të them është një gjë e parë që mund ta them është kjo. Sipas përvojës sime të dikurshme, kur unë dhe shumë të tjerë ishim Partinë Demokratike, dhe kur kemi bërë aktivitetet të ngjashme, të fundit, kanë qenë ato të vitit 2019, vjen re disa dallime. Kush bënte protesta më të fuqishme? Okej, këtu do dalë, nuk është problemi, tek sa më të fuqishme, apo sa dhe të drejta ishin, por pak në këtë një element edhe mund të them, shifet e me sytë lirë. Ajo që ishte masiviteti. Unë besoj që kjo është një arsye mirë për ta analizuar gjithmonë në aspektin publik. Masiviteti i atyre protestave në 2019, një seri protestash, një kohë 6 deri në 8 muajsh, ishte ku e ku më lartë. Se sa ajo se çfarë dje u pa, bërë tashmë nga Partia Demokratike e Sali Berishës. Dhe këtu duhet të nxjerr një konkluzion të natyrës publike dhe politike. Me sa duket, ky segment i opozitës, është një vetëm një segment i opozitës, është pa drejtë, thotë, opozita janë këta, jo, janë thjesht vetëm një segment i opozitës, duket që janë braktisur nga qytetarët. Pse them këtë? Tash nuk dua të qortoj askënd. Është segmenti më i madh. Por konstatoj, po dhe mund të jetë edhe më i madh, të paktën kështu ka qenë. Nuk e numra në parlament është. Dakor, në parlament 35 sigurisht në parlament po. Po unë besoj që nuk ishte për të testuar madhësinë në parlament sesa madhësinë në publik. Apo jo. Dhe ajo që të bie në sy është pikërisht kjo gjë. Është një braktisje që nga publiku ka ndodhur. Thënë kjo do duhet kuptuar diçka tjetër, që mirë është ta them e ta themi gjithë. Sot jo vetëm se kam bindje, por kam të dhëna që masa e shqiptarve të cilët refuzojnë qeverinë Edi Ramës është shumicë. E tregojnë këto të dhënat statistikore, po ju kujtoj këtu vetëm në 2021-shin, kur Edi Rama mori vetëm 48%. Që ju përkthyen në 53% vendeve për shkakeve të deformimit të sistemit, po, por ama e rëndësishme si fakt dhe si shifër është kjo. 2021-shin, Edi Rama nuk ishte shumicë ndër shqiptar. Me kalimin e kohës, çdo mendje të arsyeshme, duke parë edhe keqeverisjen, duke parë edhe skandalet, s'kishin shpërthyer akoma skandalet e inceneratorëve, nuk ishin shpërthyer akoma burgimet e përfaqësuesve më të lartë, procedimet penale, spaku ende nuk kishte dhënë deri në atë kohë, ishte në krijim e sipër. Dhe sot, jo vetëm për këtë arsye tim, por edhe për dhëna, çfarë e qartë për të kuptuar që Edi Rama sot është pakic. Pyetja, dhe ta mbyll këtu të pjesë të parë, është përse këtë segment nuk e mbështesin shqiptarët? Ka një problem me segmentin. Ka një problem me mënyrën, me qëndrimet, me tezat, me gjithçka, se çfarë kanë mbajtur apo mbështjellin mbas vetes. Megjithatë, për të qenë korrekt politikisht, kështu e kanë zgjedhur, kështu të vazhdojnë, do të marrin gjykimin e tyre publik. Ajo se çfarë është në interesin publik, më duhet ta them është që sot shumica shqiptarëve që janë shumicë opozitare kërkojnë një përfaqësim të ri. Ky segment nuk e përfaqëson shumicën e opozitarëve? Dhe keni ju kursesi mundësi për ta përfaqësuar dhe e mendoni që mundi kapitalizoni? Ti marrin të dyja, ti marrin të dyja elementet shumë e drejtë. E para që nuk i përfaqëson duket fare qartë. Nga kjo e djeshme. Nëse nuk është kjo një provë, atë të marim edhe provat e tjera elektorale të shkuara të asaj, po e quaj Partia Demokratike, tashmë, parësi se nuk ishte e tillë. Humbje
në zgjedhjet në Kukës. Humbje, s'po i quaj zgjedhjet në Himar, sepse kanë hije dyshimi për atë se çfarë Edi Rama përdori dhe për ngjarjet që ndodhen. Humbje në 2023-shin, atëherë kur ne Partia Demokratike kishim as kandidat në fakt, por këta i kishin kandidatët. Po kjo u provua zoti Eli Bejaj, me ndarjen e opozitës në segmente në atë zyrtare, kur ju e përfajsonit dhe grupimin e tjetër bashkëfitar. Po them diçka tjetër. Pra këta nuk përfajsojnë më shqiptarët që nuk duan qeverinë e Diramës. Dhe kjo është tashmë më se e kuptushme, e ndjenë, prova e dhimshme, e them edhe këtë, e dhimshme, ishte dje. Se arsye për të protestuar edhe më shumë se sa kaq, edhe më shumë se sa kaq, shqiptarët kanë. Thjesht është çështja e janë pakicë e zëshme, pretendoni, pra janë pakicë e zëshme në opozit, dhe përse në provat që janë bërë në zgjedhjet e fundit, kjo shumicë që pretendoni se ekziston, nuk votoi dhe nuk u përkthye edhe në vota edhe në kutitë e votimit. Pra për grupimin që atëherë drejtojnë zoti Basha. Sepse nuk kanë një ofertë në fakt. Kjo shumicë. Si ishte oferta sa juaj zotit Basha? Në fakt në 2000? Në zgjedhjet e kaluar, po. Jo në 2021-shit, në zgjedhjet e pjesme vendore. Në zgjedhjet e pjesme vendore. Në zgjedhjet e pjesme vendore ishim në mes të një betaje. Dakord? Ishim në mes të një betaje. Po e quaj për shkak edhe të betejës, po e quaj për shkak të betejës, shumë njerëz dhe janë dekurajuar dhe me shumë gjasë dhe janë dekurajuar. Por, nga i moment... Do ka dekurajuan më shumë njerëzit e Bashës se sa njerëzit? Nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi se njerëzit nuk marin as faturë, as targ dhe as numër në balë. Nuk ka rëndësi. Duket që ajo situatë soli një lojt dekurajimi. Dhe këtu po themi, a okej, dakord, zgjedhjet e 2023-shit ishin të tilla që për shkak edhe të betejës së brendshme shumë për njerëzve edhe nuk erdhën, me të drejtën. Megjithatë, nga ai moment e këndej, ka ndodhur shumë ngjarje. Tashmë Partia Demokratike, siç edhe pretendojnë, është në dorë të një njeriu, nuk ka më ato histori të ndarjeve, pretendojnë që janë bashkuar, sigurisht kjo është si e shihni se këto duhet të ndalen pak? Si e shihni dikur kolegët tuaj Gazmend Bardhi, Agron Gjekmarkajn, edhe zoti Saljani që sot është në burg që keni bërë betejën e 8 janarit bashk? Si e shihni sot që renditen? Nuk më ke dëgjuar dhe s'do më dëgjosh asnjëherë për të zënë për goja apo për të komentuar sjelljet. Ju keni qenë qëndrueshëm në raportin tuaj me Sali Berishën dhe prandaj ju pyes. Po pra, këtë po them. Nuk komentoj asnjëherë, po themi sjelljet, lëvizjet, qëndrimet që mbajnë personazhe politike. Them diçka tjetër. Dhe kjo ka qenë arsye se pse, jo vetëm ka qenë qëndrueshëm, por kanë përmarrë edhe hapa për ai sa më takon dhe më takonin me të drejtën. Partia Demokratike, mënyra se si ajo është drejtuar edhe dikur, po sidomos këtë kohë. E sidomos edhe gjatë kohës ishte zoti Basha, me thënë drejtën, zoti Berisha ishte njeriu që vigjilonte mbi gjithçka. Ky është një fakt publik, pavarësisht situatave të 10 apo 12 viteve të kaluara. Dhe çfarë di unë për këtë? Di që është një model i te kaluar kohë, Klevin. Modeli i një partie që ka njëshin, modeli i një partie që halli njëshit është halli njerëzve, që s'duhet jetë kështu, idolatria, bërja fresk e problematikës që sot zoti Berisha ka, të qonë pikërisht në këtë loj deregjeje. Së tash, mua më vjen keqë, me thënë drejten, një pjesë të përvojësime politike e kam pasur tek Partia Demokratike, po ishin të gjitha këto arsye, por ishin të gjitha këto simptoma, të cilat unë i pata parasysh i kam përjetuar dhe që më shtyn mua. Partia Demokratike nuk mund të jetë një parti e izoluar ndërkombëtarisht, fatkeqësisht është e tillë. Pra kjo është alternativa. Së dyti, jo. Dalim te alternativa. Prit, ta them këtë jo, pastaj dalim nga alternativa. Pra e izoluar ndërkombëtarisht, Partia Demokratike ka qenë partia e cila hapi dritën e shpresës së shqiptarëve në 90-ën. U krijua prej perëndimit. Erdhi në një situatë, ka ardhur në një situatë tani që është e izoluar. Së dyti, nuk ka se si që Partia Demokratike, Partia Demokratike, që në një farë mënyre edhe në mendjen e publikut, demokracia njësohet edhe Partia Demokratike për shtetin e së drejtës, për lirinë e tregut, sot ka drejtuar tytat drejtësisë re. E dim fare mirë cilat kanë qenë problemet e drejtësisë, por mbështetja që i duhet dhënë fruteve pozitive që po jep SPAKU dhe GKKO-ja sot, thjesht dhe vetëm duhet të mbështetur edhe për një arsye tjetër. Për çdo opozit, një drejtësi e cila
godet nga pushteti, duhet konsideruar si aleate. Dhe e fundit fare, është e pa imaginushme për Partinë Demokratike, dhe thash, dhe këtu dojmë mbyll komentet për ta, që dy muaj më parë, në 26 korrik, kur ju dham mundësia për të treguar realisht ti jepni në dorë forcës më të madhe që pushtetin e Ramës mund të marrë për para, që është publiku shqiptar, i hoqin nga dora, atë që është instrumenti më i rëndësishëm e drejta e votës. Për kodin si edhe ndryshime? Për sigurisht me listat e mbyllura. Mbyllën listat, u interesuan për karrierat e tyre personale, u shkëputën nga interesi jo këtyre njerëzve, se këta keqardhje edhe për këta, por një shumicë të madhe e njerëzish të heshtur, se ju e tha drejtë janë të zhurmshëm, po pjesa më e madhe është e heshtur, por që vuan njësoj, vuan ekonominë e rënduar, çmimet, dëshpërimin, shpopullimin, që duan të rrinë këtu, që kanë nevojë për një instrument ta bëjnë ata ndryshimin dhe nuk ja japin besimin apo përfaqësimin ca përfaqësuesi që mendojnë vetëm për karrierat e tyre. Pretendoni të arrini me grupimin e ri politik që do të krijoni këtë alternativë opozitare, duke qenë, të lutem ta mbaroj, duke qenë se përmendët më herët që Basha ka qenë gjithkohë si mbikëqyrur nga Berisha. Mendoni që ka ardhur koha që pas kaq shumë kohësh aktivitet, qoftë majorancë, qoftë në opozitë, tuaj jeni maturuar për drejtuar ju dhe krijoni alternativën tuaj personale pa qenë më dyshi i partisë? Të korrigjoj. E para, nuk bëhet fjalë, ka një nevojë për një mekanizëm tjetër, një instrument tjetër, një entitet të ri, ideologjikisht i qartë, të pastër, i cili ruan këto elementët e para që më thash. Një, një mbështetje e fort ndaj drejtësisë, qartësisht, pa komente. Dy, të rikrijoj edhe një herë raporte të shëndetshme me partnerët ndërkombëtar. Partia Demokratike, ajo që ka qenë, se s'është më e tillë në fakt, i ka pasur gjithmonë në krah. Dhe do duhet që po opozitarët shqiptarë, populli opozitar të ketë në krah, sepse përballë ka një regjim të Edi Ramës. Dhe streti, ashtu siç duhet një entitet i ri, qartasi djath, do duhet të përballet me publikun, të përballet me publikun dhe t'ia delegojë atij të drejtën se kush duhet të jetë apo jo në parlament. Thën kjo, modeli me të cilin do duhet krijohet ky entitet i ri nuk është modeli më i unit, i njëshit. Jo. Kjo ju diferencon nga demokratët euroatlantik? Kjo ju diferencon? Totalisht ndryshëm. Kjo është ajo që diferencon me euroatlantikët? Jo vetëm me ata, po me gjithkënd. Sot shqiptarët kanë pra, raportet me Bashën nuk janë më, nuk ju lidh më e njëjta rrugë. Po jepja një përgjigje më të rëndësishme se kaq. Okay, ju jap një përgjigje edhe për këtë. Sot shqiptarët, kudo, duan një model tjetër, qoftë organizimit politik, po qoftë edhe të mënyrës se si politika duhet bërë. Çfarë bizotron sot? Ta themi këtë? Partitë shqiptare që janë partitë njëshit. Madje edhe në linguajin e përditshëm, edhe mediat e përdorin këtë, është partia X-it, partia Y-it, do duhet shkëputur nga ky lloj mentaliteti. Partia nuk është një gjë e fut në xhep, edhe merr me vete kudo ku je. Jo, është një instrument demokratik me anë cili duhet krijuar diçka më e rëndësishme se kaq. Përfaqësimi i drejtë për drejtë për të çuar njerëzit atje në parlament. Është ura, rruga nëpërmjet cilit publiku, ata të cilët duan të angazhohen në politik, të shkojnë tek ai që quhet kuvendi edhe pastaj edhe qeverisja e njerëzve. Për këtë arsye, kjo është ajo se çfarë ju them tani si moment kryesor se si do duhet të profilizuar një entitet i ri. E para kjo. E dyta, ta them edhe kjo jemi se kjo është rëndësishme. Jemi 7 muaj larg zgjedhjeve. Dgjoj, 7 muaj po është e vërtet. Por t'ju them edhe diçka tjetër. Stofi, ndërgjegja, koshienca, për të krijuar, për të patur një entitet përfaqësues politik, nuk është se po krijohet sot. Ka qenë më së paku, më themon, prej 3 vitesh, për shkak edhe debatit që kemi pasur brenda Partisë Demokratike. Po në fakt, ka qenë prej 30 vitesh. E do të ta them këtë. Nuk ka pasur në këto 33 vite një grupim ideologjikisht të qartë me vlerat të djatha. Asnjëherë.
për shkak edhe të historisë, se si ndodhi ka përcyeli post-diktatorial, transicioni, demokracia e negociuar e me radhë, që ishin gjitha për një farë mënyre pjella të ish partisë punës. Ndaj, si që duket, ka ardhur sot, momenti, koha, që po të futet kjo mënyrë, kjo frym e re të të bërit politikë edhe brënda sistemit partive politike. Dhe fundit fare, ka një nevoj se demokracia sot është gjymtuar, sepse sistemi partive sot është i deformuar. Një kryetar partije sot ullet në karige, flet e cflet, premton pa fund, kur vjen momentit në bajt përgjegjësi, nuk e lëshon karige. Nuk e lëshon karige asë brënda grupit vet e jo më. Ja keni mbajtur këtë qëndrime dhe zotit Basha? Duke qenë se, okej, në regull, me zotin Berisha keni qenë qëndrushëm. Po, në ndërkohë, ju keni qenë pjesë e një grupimi politik i cili drejtohej nga zoti Basha dhe ky lloj përshkrimi që po më bëni, mund të më shkojë mendja te ai. I keni mbajtur këto qëndrime? Po pse nuk të shkon mendja tek unë, për shembull? Jo, tek raporti me njëshin e partisë. Atëherë, ajo se çfarë po them unë, unë besoj që është më etike që njerëzit të flasin me duke ju drejtuar vetes më së pari, para se ta drejtojnë gishtin tek te tjetri. Kjo nuk është shumë e ndershme. Pyeta do të ishte, po ju, a keni bërë këtë gjë apo jo? Për aq kohë, pak kohë, dhe për atë arsye sa u ndodha në pozicion drejtues Partisë Demokratike vitin e kaluar, ju e dini fare mirë mbas kohë tani ti trajtojmë të gjitha ngjarjet, por kur erdhi momenti mbas procesit zgjedhor, dashdoreqen. Dhe më duket që është akti më normal, më minimal, morala, politika, për njerëzor, që do duhet futur në linguajin politik të këti vëndi. Dhe të tjerëve, sigurisht, është më mirë të flasësh me shembulin, me modelin që jep, se sa t'ju kërkosh të tjerëve që të bëjnë. Për ndryshe, do të ndodhë kështu. Ja se cili është, po të imi, vlerësimi apo gjykimi që t'japin njerëzit. Të praktisin, Klevin, të praktisin. Ndaj, kjo është ajo se çfarë unë mendoj për mënyrën se si do duhet ngritur dhe do të ngrihet një entitet i ri politik. Kur do ta krijoni dhe ta regjistroni zyrtarisht në gjykatë? Do të ndiqen të gjitha. Do të ndiqen të gjitha procedurat. A keni individ të tjerë politikanë me eksperiencë, të cilët po i afroni në diskutime? Besoj do të keni kohën edhe mundësinë, shpresoj dhe mirësinë për t'i ftuar mbas momentit të lançimit, do të jetë një gjë e tillë. Mund t'ju them këtë gjë. Ata njerëz të cilët janë bashkangjitur kësaj ideje, është thjesht një ide, nuk jam unë. Për ta thënë edhe një herë, janë njerëz të cilët mase me njëri tjetrin edhe mund të kemi pasur në të shkuarën përplasje, por ama kemi pasur një të përbashkët. Të qartë për ideologjinë që do duhet ketë një entitet i ri, të qartë dhe të pse jo ta them edhe konsistent në këto situata vërtet delikate, ku na ka futur të gjithve në sfida dhe në teste karakteri dhe personaliteti, dhe kjo na ka bërë bashkë. Sigurisht, e them edhe gjën tjetër, edhe nevoja që e shohim kushdo sot, që demokracia shqiptare e gjymtuar nga regjimi Edi Ramës, e kërkon një përfaqësim të gjithë këti populli opozitar të djathtuar, njerëz të cilët të ndershëm, të cilët duan përfaqësimin e tyre, përndryshe nuk mund të rrinë në mshirën e Ramës dhe të Berishës. Kërkoj ndjes duhet ta mbyllim, po nuk mund të lë pa ju pyetur. Ju telefonon zoti Basha dhe ju thot marrim një rast hipotetik. Duhet të bëhem pjesë e këtij grupimi të ri. Do pranonit? Largohu nga grupi i zotit Berisha dhe është e hapur kudo, prano vlerat tona dhe kjo mëse është e hapur për kudo. Kjo nuk është një parti as ekskluzive, as monopol. Kartën e vlerave të parimeve dhe akte për të distancuar nga e vjetra. E vjetra e ka fytyrën e vetë, ka Ramën, ka Berishën, delet e pronë. Faleminderit zoti Angeli Delibjaj. Faleminderit Klevin. Dhe suksese në nismën tuaj të re. Faleminderit dhe ju nderuar televizionistë për vëmendjen tuaj.